Në vetëm 2 javë, qindra persona janë shoqëruar në polici në të gjithë vendin për shkak të abuzimeve me energjinë elektrike. Përmes grupeve të task forces, OSHE po ushtron kontrollin në të gjithë vendin në familje dhe biznese. Vetëm në zonën e Kukësit dhe Tropojës këtë fundjavë janë shoqëruar në polici 10 abonent. Sipas burimeve zyrtare të OSHE-s, ata vjedhin energjinë me grepa, kishin të rrinë në matës ose nuk kishin kontrata. Nga 500 kontrole në këto dy qytete, 85% e abonentëve ishin debitor. Prej rreth 3 vitesh vjedhja e energjisë elektrike është vepër penale, e parashikuar në nenin 137 të kodit penal, por pjesa e denoncimeve nuk janë vetëm abonentët, po këtë javë dy elektricistë në Lezhë u denoncuan në prokurori për abuzim me detyrën, pasi kishin toleruar sipas drejtuesve të OSHE-s një biznes në abuzimin e energjisë elektrike. Aksionet për verifikimin e konsumit energjisë elektrike janë paralajmëruar se do të zhvillohen gjatë gjithë verës. Të nisura për shkak të konsumit të lartë në rrjet pas temperaturave të larta, aksionet e shpërndara në të gjithë vendin po rezultojnë si ndërhyrja e dytë më e madhe pas aksionit anti-informalitet në këtë sektor, ku çdo abuzues kallëzohej penalisht.